Mirë mbrëma, shikues të nderuar dhe mirë se vini në Orën Nacionale. Sonte pranë jush do t'jem unë, Benita Musolle. Kompanitë private po vazhdojnë të bëjnë atë që din të bëjnë më së mire, të shfrytëzojnë punëtorët maksimalisht dhe t'i paguajnë ata minimalisht. Ja një rast që demonstron bashkë këtë gjë. Punëtorët teknik në shkollat e Prishtinës, të cilët paguhen nga shteti, marrin pak rreth 400 euro, ndërsa punëtorët teknik që paguhen nga kompanitë private për punën e njëjtë paguhen vetëm 274 euro. Kjo ka bërë që këta punëtor të eksploatuar të revoltohen dhe të organizohen së bashku për të kërkuar pak të dinjitetshme. Unë kam punu 3 vjet në shkollën Xhavit Ahmet. Tani atje i përfundoi kontrata këtë një qenë me privat, s'na vazhduan edhe mbeta si pa punja 4-5 muaj. Tani më thirën për marrë në shkollën e Gjelbërt, më thonë që 4 ti muj, 705, 7 lëgërite, 274 euro, unë me 5 antarë nuk më dali nësë 3 ditë. E le mo, po du të me punu djali pak për fakulteti, du të me shku më punë, gruja që shtu ka pak edhe jë, kur e thirin, që shtu në përshpia, një pastruse, se në thamë drejtëri e shë thirin. Jena pak diskriminu, se njëjtit kolegë që i kina me komunë, ata i morin 405 euro, fiksë edhe 5 euro që i për të atjeki. Na i morin 274 euro. Njëjtë në punë përbëjmë. Nuk e di. Jemë edhe me këtë rria, i banka nuk të vetë kuj merë, se kur u kanë vim i ka jepë. E shtash du të mja këthy. Unë jam i nërgjeqëm, shtash mja morë banka se mësë mja këthy ajo shka. Unë du shtash pe punë, du të më shku privat me punu dikuni. Edhe 3-4 orë që mësë me lonë vetën kesh, kur të vim muj, mësë me pagu as kredin. Se në nuk i mona as me 30-in, as me të parin rrugët. Po i mona me 8-in, 9-in ose 10-in, varët që ish bjen ishtu një adilja. Ju vënuan rrugët, do me thonë? Gjithshysh, dhe dita të kem sigurt. Tha që 4 muj, po e këshyri se kam trustin edhe në telefon, po e këshyri gjdo muj, trustin 26 euro, po minal për trust mu. As të mijat nuk mi qetë që minal, as të ati që i takojnë, nuk i qetë. Nuk i di. Kishtet, thot, s'ko qare pa ta pagu, knena s'ta pagun. E tash a keni kontrat pune, tash ta mujtë e fundet qeni? Për veti, unë e kam kontratën deri në mars. E shtash për rritjet rrugës, indirekt për mona fjallë, po thënë deri në qërshorë, ju rritët rruga, mës me nëjni, mës hini as ngrefas më rëpëtëstuë, se deri në qërshorë nuk ka rritjet rrugave. E kur të rritët, sa rritët, si pas të ne? Si pas të ne, thënë 350. Prapë, se ne më rrina atë kolegën që i kem njëtën profizion, njëtën fshiz, njëtën gjëkjer që e dojmë për bashkë, a i merë 400, unë i marë 274. Se për në shantajnë, për thënë, kena mi o qëtë juve me për punëtor tjetër, punë të dira kam e najtë, nuk ta la punëtorin tjetër më ordhë, dhe sa e kam kontratën. A i me dhunë, nështë a menon me më qitë, me më shantajhu, me më tutë, unë nuk i tutë, në vështë një zotë i tutë në. A i e bjen punëtorin tjetër, po bashkë për ta kam më hungër dajak, po i thamë publikisht, nuk e një ka dajak i poshtë i botës kofshë. A i nuk gudzon në vend dajmi me pru punëtor tjetër të. Shteti e ka fajnë. Shteti, sa Albin Kurti të baspari, kur ja ku më dhënë votën, ku me nu gat, me thonë që treni i funit është, edhe ja ku më qitë votën. Sot mi shku mi borë 100.000 kërkesa, mi thonë Albin vështë di fjallë. Une të kumë najtë për mas, në basë përëmtimeve që i ke dhonë, të kumë najtë për mas të kumë votu. Po përgjigjën këthema që tash, pëse më diskriminon. Ma përmene pak ma herë që punon edhe privat, jashtë aksaj pune. Po, ku punon, që ka punon? Pej pune, do të më shku me punu privat, kështë më thire, falë, do shështë një që i kam, më thirin se këm punu 8 vjetë mjeshtër, dyre dritarë, edhe shkoj, se jom bo operacion për gunin, që ta pjeshtronë së në që, po më punë të ri, muj me punu, ka 3-4 orë, muj me punu si mjeshtër. Më thonë, punë të ri, se për në mund tim nuk jam, se pjeshtronë së në që. Sa po është e fështirë me menaxhu familjen, me i plotësu dëshirat edhe kushtet e fëmijëve? Valloj, me llogarit me menaxhu, do të më thon Albinit që të më nikon në apsh atje edhe shkoj te shtëpia, ta xhoj në event për shtatshëm edhe vesh në konop më vjen. Çfarë derëgje na ka prumë sot kjo qeveri, ky shtet që vesh me marr në konop edhe me përfundu jetën. Po, në qka mundesh me thonë që ndështë e ishme në zonë ma shumë këto pak pare që ja vëdhojnë, që shmune shme i menagju sa të pak? Së mu i menagju heq, 70 euro rrim.
10 euro uj, 10 euro bardhak, ku shkuam parë. Për kredi më slagarit, me hangër me pije. Që qere kem një shituare të mirë që atja i pronori, na ja veresi dhe në rok, pa dhe ta se një ambulim krejt. Gjysa gati jetë për mujnë tjetër. E ze mujnë, mujnë, vësh, më bërqë. Se me pas 400 euro, 500 euro, ty i bë pasha zëvetin, dhe në 50 euro, që tuj, kisha met. Me vullnet, sa është stafi, rrethe është i mirë, nuk ka probleme. Që ajo është esenca që puna monë që të pengë. Na ke fillu sot prej orës 8 në grefë, menojmë ditë premtën, nëse arrim dyshka. Nëse së arrim dyshka, po ni që i kolegë tjerë nuk këthehen mo në vendet punës. Kanë mërshu krejtë. E ju a këtheheni? Unë s'kam ku shkoj, se i kumë bo dhe vjetë edhe nuk kam fëqimu. 52 vjetë mo nuk të merë kërkush. Se jam edhe, si thonë, jo bashkë invalid, po gjysë invalidi. Peshtë rëndë, mo nuk gëdzoj. Ai privati, thëtë si më shëshë rëndë, 50 kila, 60 kila, si për punë. Edhe për qatë jam pajtu në, kam me luftu me moj që të vend punë, me gjitha presionet që i kem, kam me luftu me mishë me shpirt me moj të vendin e punës. Nuk du më rëshu këtë vend, krejt vendet e buëtës ku mujtë me shku, me jetu, po nuk ku më pëlqenë, nuk ma dojë shpirti. Ma mirë se vend, jo, thera, qatë, qatë jam linë, qatë i du me dikë. Për të përmirësuar eksperiencën e udhëtarëve të autobusëve publik, Komuna e Prishtinës ka vendosur që nga sot autobusët urban t'i bëj me Wi-Fi. Se si e kanë parë qytetarët këtë risi, na tregon Beatrisa. Sot, të gjithë autobuset e trafikut urban në Prishtinë janë pajisur me internet, duke mundësuar të gjithë udhëtarëve që të përdorin falas këto shërbime të internetit. Ne do e kalojmë sot një pjesë të ditës me njërin prej linjave të autobusit urban dhe ta shohim se si funksionon interneti dhe a janë të kënaqur qytetarët me cilësinë e tij. Qështëri t'yva ka pështëritit me internet. Po. E qështë të doksi lajmë? Mirë, a është të nëvejshme me pas internetit? Mirë shumë, po, valla, kjo është shumë i mirë për udhëtorët, për këtë gjë gjë. A u thani jo shumë shpesh me... Jo, në rrotën e bamel lojtë, spitalit shumë rrotë të tëj. Po, sot a patët mundësi me provu internetin, apo punon, apo ju? Pishtë e kumë provu, se qëta shë lidzuva? Nuk e kumë provu, nuk e di, nuk e kumë provu. A dhoni me provu në telefon, apo e këqyri një hera, apo dhe na ju me provu? Që vetë, a kloni, a kushin... Nacionale, jemi në. O, nacional, të bëro, të bëro atë bezollës, a? Po, e bëro atë. E këqyri, pas, nuk... Vesh e lidzuva, por e ta, pisodit, ashtu e lidzuva. A nuk i interesu hala, do me thonë me e provu, apo të përnë ajo? Pasu në jashtë kesh. Apo delet, apo jenë të settings, atë me e provu? Po, që, që, apo delet pak të nëmë? Po, edhe të sentim, të hinë, sa, ku, po, është parë probleme. Qajde? Që? A me vrinë? Që do apo? Ha? Wi-Fi? Që po, apo që do me thonë nuk ka? Nuk ka, se me këpot dërë kjo bolja, nuk ka. Për momentin nuk ka. Nuk ka. Faleminderit. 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 E unë nëse du me u lidh që tash, çu mundem me u lidh me internet në telefon tamin. Vesh kem të Wi-Fi. Po, çe. Edhe pas ato të trafiku më. Çu shpiu doket kështu si prurje në për urbana? Shumë. A u thani shumë shpesh me urban? Po që shto, jo, da analiza, jo, doj, se kom një mundën për shkësove. A përdarni, a e mbushti telefonin me ofert me megabajtë zakonisht? E mbushti. Do të thash është ndoshta shumë a e mirë për shumë me bas falas. E ta shëtutje do një me përdori internetin, do me thani, që është falas për punës. Po, mërë qyshja. Për shembull, nëse një bashkulltare merr një bilet ditore, edhe që ndron tan ditën këtu duhet të përdorë internetin. A mundeni më i thonë që më u çu me u largua apo ç'është puna? Nuk
nuk shamujt më dhonë përgjigje për to, pasi që autobusi është i qytetarëve, edhe hinë edhe dalin kur dojnë. Faqja zyrtare e presidencës së Kosovës e ka një rubrik ku janë të publikuar emrat e ish presidentëve të Kosovës. Në mesin e tyre është edhe emri i Jakup Krasniqit, i cili kishte shërbyer në këtë pozici ushtrues detyre. Megjithatë, çudit fakti se në biografinë e Krasniqit në faqen e presidencës theksohej qysh në fillim se ai ishte arrestuar nga gjykata speciale për krime lufte. Pas reagimeve publike, kjo gjë u hoq nga biografia e Jakup Krasniqit, por ende nuk është e qartë se kush ishte prapa kësaj ndërhyrje. A kanë nisur hetime, unë do të kem takime sot me institucionet e sigurisë, sa i përket veprimeve të policisë së Kosovës. Këtë deklaratë presidenti i Kosovës Vjosa Osmani e dha teksa ishte në konferencë për media me ministrin e mbrojtjes së Gjermanisë. Në këtë kontekst, tingëllon sikur se presidenti e ka një takim të rëndësishëm që lidhet me sigurinë vend. Por arsyeja është krejt tjetër. Jakup Krasniqi. Kur në jetën time s'kam trajtuar njerëz në këtë mënyrë. Më saktësisht bëhet fjalë për këtë fjali që është shkruar në sajtin e presidencës së Kosovës. Teksa, Jakup Krasniqit i është shtuar fjalia që në nëntor të vitit 2020 është arrestuar për krimin lufte kundër njerëzimit të paraqitura për adhëllimet speciale të Kosovës. Ky ndryshim në biografinë e Jakup Krasniqit, i cili prej shtatorit të 2010-s deri në shkurt të 2011-s ishte ushtrues detyre i presidentit të Kosovës, një detyrë që i besohet kryetarit të kuvendit kur pozita e presidentit mbetet vakum. Sipas sajtit Web Archive, që përfshinim mbrapa, ndërhyrja është bërë me 23 shtator 2023. Ajo është hequr tek tasht në fillim të këtij muaji, shkurt 2024. Hetimet nga ana e kompanive, edhe që kanë qenë të angazhuara më herët, edhe që janë tani në mirëmbajtjen e webfaqes, janë duke vazhduar. Sot do të ketë takime të vazhdueshme me to. Por kush e bëri këtë ndërhyrje? Kush janë këto kompani që po përmend presidentja? Dhe mbi të gjitha, pse kjo ndërhyrje u bë vetëm tek biografia e Jakup Krasniqit, e jo për shembull tek biografia e Hashim Thaçit, i cili gjithashtu gjendet në hak me të njëjtat akuza. E siç e dini, ne nuk menaxhojmë si politikan website, me ato merren personat nga aspekti teknik. Megjithatë, do të sigurohem që patjetër të zbulohet se kush e ka bërë një ndërhyrje të tillë të papranueshme dhe në momentin që kemi rezultatet e këtyre hetimeve do t'ju njoftojmë. Për të mos pritur hetimet e presidentës dhe policisë, ne e kemi gjetur kompaninë e cila e mirëmban sajtin e presidencës. Quhet Spimp Agency. Drejtori i saj është Armand Aliu. Ta provojmë që ta kontaktojmë. Kërkush nuk pe hap telefonin. Me gjitha të tri pytje mbetin të rëndësishme në këtë histori. Si që dim, në sajtet nuk mund të bësh një ndërhyrje pa lënë gjurmë, sidomos në sajtet që janë, si kurse, presidenca e Kosovës. Dy pytje kryesore janë, sa persona nga presidenca kanë qasje në këtë sajt, cila kompani dhe kush janë të tjerë personat që mund të bëjnë ndërhyrjet e tilla. Edhepse në vitin që lam pas, ndodhi marveshja e Ohrit, që kishte për qëllim normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, 2023-ta pati plot tensione, që nga dislokimi ushtrisë së Serbisë në kufi me Kosovën e deri te sulmi në Banjsk. Duke u nisur nga kjo, gazetari i famshëm gjerman Michael Martens përmes një shkrimi në rrjetin social X ka paralajmëruar që mund të ketë një luftë të re në Ballkan. Pse dhe si e ka argumentuar ai këtë, na tregon në vazhdim Miranda. Tashmë po bëhet një vit prej marrëveshjes bazike Kosovë-Serbi në Bruxelles. Quhej rrugë drejt normalizimit, por faktikisht ishte më shumë se sa një rrugë drejt tensioneve të reja që kulmuan më pas me dislokimin e forcave të Serbisë në kufi me Kosovën dhe natyrisht sulmin e Banjskës. Gazetari gjerman Michael Martens në një tirad postimesh në Twitter ka shpjeguar hollësisht pse beson që në Kosovë mund të ketë luftë e gjakderdhje. Arsyetimi i tij bazohet në atë që e ka thënë presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe në paralelen që e ka ngritur. Një prej mësimeve të luftës në Ukrainë është, nëse politikanët flasin, merrni seriozisht. Kështu thot ai në nisje të argumentimit. Martens më të i thot se në këtë kontekst, Vučićin duhet marr edhe më seriozisht se sa Putinin që e nisi luftën në Ukrainë, pasi nuk kuptueshëm e kishte paralajmëruar. Po citoj. Për shembull, kur ai, pra Vučići, shpreh admirimin e tij për klanin sundues të Alijevit në Azerbajxhan dhe se si diktatori Ilham Alijev e kishte trajtuar çështjen e rikapjes së Nagorno-Karabakut.
Tash, ne e dim se çka ka ndodhur në konfliktin mes Azerbajxhanit dhe Armenisë për Nagorno-Karabakhun. Kishte fituar Azerbajxhani dhe kishte kapituluar Armenia. Bashk të paralele nxjerr Vučići. Por prisni pak se fjalet e tij bën edhe më interesante. Në një intervist në 10 tor 2023, kur Vučići tha, babai i Ilham Alijevit, Gajdari, e kishte përfunduar konfliktin në vitet e 90-ta. E kam ndjekur atë se çka po ndodhte atje për kohë të gjatë dhe e kam përcjellur se çfarë armësh përdoren për ta marrë mbrapsht Karabakun. Martens tregon se si Vučići e kishte ngritur paralelen me Kosovën duke thënë se Gajdar Alijev kishte pranuar kushtet poshtruese në vitin 94, shkaku se ishte i detyruar. Dhe më pas, kishte pritur djali i tij për 17 vjet që ta shfrytëzonte mundsinë. Paralelja e Zotit Vučić është e qartë. Më 1999, Serbia me një Vučić të ri si pjesë e qeverisë pranoi kushte poshtruese për Kosovën sepse ishte e detyruar. Beogradi e kuptoi se ishte shumë i dobët. Prej atëherë, Serbia duhej të priste për mundësi më të favorshme, si Azerbajxhani, shkruan Matej ai. Tutje, gazetari gjerman thot se armët që Serbia po i dërgon në Ukrainë po tregohen shumë të efektshme dhe se shteti armiqësor me Kosovën po tregohet partneri qëndrueshëm i furnizimit të Ukrainës me armë. Kjo gjë i hap mundësinë për manovrat të brendshme dhe rajonale Vučićit, të cilat ai natyrisht se i përdor, thot gazetari në shkrimin e tij. Ai beson se nëse situata gjeopolitike ndryshon, atëherë konflikti në Kosovë mund të ndodhë. Po ashtu, Martensi përmend edhe pasigurinë që krijohet në Ballkan nëse Trumpi fiton zgjedhjet e këtij fundviti që do të mbahen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai beson se kjo situatë do të ishte veçanërisht e palakmueshme për Kosovën dhe Bosnjën. Një kompleks banesori pa parë deri më tani në Kosovë po ndërtohet në Prizren. Kompleksi Park Hill Residence me një koncept për hoteli me 5 yje, ju ofron një jetë luksoze. Diçeni në vazhdim. Fshati Ratkoci i komunës së Rahovecit ka një traditë shumë interesante. Çdo 5 shkurt, qytetarët e këtij fshati mblidhen bashkë për të dhënë gjak. Këtë vit, kësaj nisme ju bashkangjit edhe gazetaria e Nacionales, Anita, e cila në vazhdim na tregon më detajisht se si filloi gjithë kjo nisme. Një tragedi e kthyer në një fest për fshatin Ratkos. Në 90 vite më parë, një familje në fshatin Ratkos ishte detyruar që të shkonte der me der, që të kërkonte gjak për një familjar të tyre i cili kishte psuar një aksident. Ndërsa sot, që nga ajo ditë, për të mos pasur nevoj që të trokitet në çdo der, e gjithë fshati Ratkos mbledhet me datën 5 shkurt të çdo viti për të dhuruar gjak. Po të na dhuruat edhe na gjak? Keni kartele? Jo, se kena kartele. Vajde, ka arbonshe. Shqyrë që ka oksigen që javën gjak? A një do, a një mirë. A to shta me dhuru gjak, a muna me ditë grupin e qokot, që fare ka? Po, a ke dhuru ma herën? Po, këm dhuru. Hemni mbjani? A një ta një kaj? Grupi e qokot është opozitiv. Falim të rishëm. Pakës pëtut ma. Procedura është të shku këtë shpejt, si është të mëdhin të qëtash për momentin, po e ndjej të dalë gjakë i ashtë. Na e krytëm gjysën e procedurës dhërum gjakë, po vazhdoj me i pytë qytetarët cilë janë të dhëru gjakë, se qysh po njëhen. Hera e sot është që këni dhëru gjakë në këtë qender? E gjashta herë.
Po. A keni dhuru edhe jashtë qendrës ndonjëherë? Po. Po. Çish po shkon procedura? Mirë. E dhrimi gjokut. Mirë po shkon. A po keni ndonjë komplikim? Jo, deri tash ka shkuar perfekt. Kemi pas që e keni kthy? Oj, deri tash asnjë nuk e kam kthy. Për mua është hera parë, edhe pse organizojmë vazhdimisht to në Ratkoc, po për mua është hera parë. Grupa më e shpeshtë e gjokut në fshatin Ratkoc është grupa A. Këto kjo shkon në bazë gjenetike. Edhe nësë mujë me përcaktuatin, grupet më tralla janë të gjitha grupet negative, pambarësisht, A është 0 negativ, A negativ, B negativ, gjitha grupet negative janë më tralla. Kështu që është problem se një ras kër e kemi në transfuzion, në qendrën kërëtar transfuzion në gjokë, nësë është ndeshje, merë një sasit madhe gjokët, nesër me në kemi probleme që atë grupë. Kjo shkonë kështu në bazë grupeve. Në fshatin tonë ndërohet gjakçi 19 vite. Mas pari ka vëllu të familja hoti metës. Të një rralë mas rralë dhe të është garë direktu. Na kemi këto si tradito se ndash 5 që shdush. Para 19 vite kemi fillua po në shpijen temen e Odën, ose sot burbe. Ka qenë një tragedi. Burri i shoqës, Nazmijës, i vllaut, qikës vllaut, ka pas ndeshja dhe jemi detyru që me kërku gjakë dhe prej atëherit, na kemi filluar edhe dhe në ditën e sotit, na kemi dhënë edhe në denjë 4 vite me rallë, atë je kemi dhënë, tash ka me të si tradit, 5 shkurti, jo që anaj date veçantë ose asi, po që ta shenë bashkan gjithë edhe fshati, gjithë edhe me rrëthin. Pra to, dhe sot kemi kalu mirë, kënarë dhe falendrej gjithë për pjesëmarje. 19 vjetë japim në Ratkovës, edhe 3 vjetë a 4 në qatin dhejnë. Po, kemi fillua, kemi pas një tragedit, një djali burri i qikës vllavit në ka vdek, kemi lyp gjak për ato në katun këtu, ka mos, kemi qupi Ratkoftit në përzaren, në ka në Arginja, tani që aty kemi vendos në fshatin Ratkoft të bëjmë. Në nden kemi dhanë, ashtu, po pse mos me bon fshatunin. Pas një pushimi, burimi është kthyer përsëri recensioneve në studio. Çfarë opinioni ka ai për këngën e re të Janinës? A u impresionua nga albumi i re i Dafinës? Dhe a i pëlqeu bashkëpunimi i Kreshës, Lyrical Sonit e Majkut? Përgjigjet e këtyre pyetjeve i marrim vesh në materialin në vazhdim. Që kemi njerës nacionales, une jom bërim pacole, nuk jom dok mati me një recension, jom kom pushem. Qka kena Halil, kush ka qitë kong Halil? Hajde ma shpejt, Halil. Hej, për ndrysh Halilit, follow në Facebook, statusat ma fanim boti ka. Kush? Janina kokaina, okej. Ma ke thiti kokaina, ina, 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 na. A edhe në që shion ka nina, nina, te për hatë, po t'inglon refreni. Jo në aspektin seksual hatë, po te për keqe, edhe po t'inglon cool se shumica e kongëve të Janinës, kështu s'po një është keq me kënu vetë me veti, se e keni vrejtë jëndo kongë të i për të këqia, po që të mesin memorje, për shkak tekstit që ta hakon algoritmin e trunit edhe ndërdia ta përsërit të në kohën, vetë me veti edhe përfundon tani me nej ambient kështu formal vështu e qitë që atë lafë edhe me boskenën shumë cikleqme për kënej, për krejt. Mas nej edhe për qajo pjesa, mas refrenit, kom thom, të kom thonë, baby ringa, ty të kom shpirti në binja, konektin, në fakt, në faqishke, në fakt, deri të minuta 1:11, kur fillon me rap o vot, më pëlqen gjithë qka rrëth kësoj konge. Ajo pjesa, kur po fillon me rap o vot, disponimi veç përshkon të mëra, menej që Janina duhet me distancu vetëm prej të rap o votnes, edhe prej hip-hopit, përshka këse impactin, po e ka shumë matë madhë, to performu, to knu, singing. Singing is her thing. Janin, mos në repovat, se kur po repovat,
po e këthem vetën një kategori ma poshtë, qatë përshtypje po e kam, jo që po du me denigru zhanren, mirë po sështë për krejt, unë s'po dhëm që s'po t'inglën najsë nice, dhe të repovat, po personalisht, unë jam fan si popit edhe i R&B-s, kështu që gjdo miksim që po e bojnë me hip-hopin, dikon ka mesi, po ja ull vlerat ridëgjuse. Për ma tepër që kjo termi kokaina me i titulu kongt, edhe pse refreni po t'inglën tepër, tepër mirë pra, po e thamë, ta mën outdated bre, si me të këtë një 4-5 vjetë mëra o pa që u patë kryu një farë disponimi kështu global me kongë si I'm in love with the coco që u patë kona, ajo tjetëra një tani që kongë kokaina, kokaina a veden, zdi veç me të majt po doko që sikur me kongë një far retrospektive para 5 vjetë me dollë që ajo kongë e kisha qatë përshtypje ta ma merke menja. Jo që ma mërke menja, se unë e disha që ka dollë qëta është i po u dëke si kur me konë kongë para 5 vjetë për qëka këtë termit cilin e ka shkel pak ajo rota, e dini cila rota historisë. Dafina Zeqiri ka qitë album, okej, okay, Dafina ka qitë album me 12 kongë, The Absolute Volume 1, u thërke, Delivery e ka nëzirë këtu Dafina më prapë përveç intros që me nëjë është prej introve ma dëpta që i kom njën krejt albumet Shqip që kanë intro, që ato që kanë intro, jo krejt kanë, jo për ato se që ka thët në qatë intro, në qatë sekundat e parë, po për mënyrën që shë thët, zdi, um sikletov pak, um krenjov, nuk do këtë që po i vjen në tërshëm, po e komentoj intro për shkak se që ajo ke si manuali albumit kur janisa, kur elshova e para që më lëshu ke që ajo, tani më dha një far vibe. Për ndryshe ke vibe, po a e ka mbi bë albumin para prak Dafina Moj, që kjo album i ri, Dafina Moj menej që është fantastik edhe është koncept ku mund është me ingu krejt kongt, fillim me fund, kjo pa donë 2021-ën, dhe menej që është një prej albumeve pop më të mira në i herë Shqip, po e ka audu me qitë albumin e ri, jo, absolutisht jo, nuk mjep ke kur gjë ekstra prej asoj që tash veç e kena një prej Dafinës, delivery si gjithë ke on point, okej, okay, e kena po që ajo din me bo këtë sen, e ka dëshmu, që ka tjetër, sa jëmë qëto flow i vik popës të putajnë, është tjetër nivel njerës henin gojën e edhe njëherë me vëmendje vik popën, qëfar prezencën bit po është absolutisht flok. I vetë mi reper që mënët me t'i qu kimet pa thonë do mos dëshmërish diçka tepër liriciste, përmbajtësore, kisha me thonë. Kresha Moziku edhe Elinelli, po ashtu jenë mosafir në këtë album, spotit e konga me Linelin ke kogja nice, më pëlqej, of course, Dafina tu e kill me drepe me lëvizje. Realisht, nuk kom shumë me thonë ma tepër, prej Dafinës pres me qua dhe pak ma nalë, për shkak se mdo këtë që ka bo shumë pak progres prej albumit fundit, i cili u konë fantastik, thashtë edhe ma herët, mirë po, deri që aty e kena po të u zhvillu, deri në qatë melodi ka shku, nuk ka shku ma nej, ma nalë, do me thonë. Tani, kure niva që trion, mu dëkë sikur, i recikljum pak a i pare, pak i updateum me dë vojsa, me dë sene, po prap nuk menoj që e ka shumë largë është prej Dafina Moj. Tjetër kush ka qitë kong, MC Kresha featuring Mike and Lyrical Son, zemra soj. Sëm pëlqej kjo, nuk kom u këthy me ngu mu, kure niva që këta tre kam bo kong bashk, edhe që kam e qenë pjesë albumit, seni fundit që më ka shkun mendje, është që mundet me qenë kongë për dashni, jo që kam nëjse në kunder, nështëta më kam mitë vëmendjat e bashkëpunimet e tjera që i kam posë të tre, kryesisht Lyrical Warfare, gabimin, matë madhe bënd, ti nëse neve në sfidën, ti besëm, dëna mu nëllë me knu se kuku të merë po t'inglej. Si do qovë për e qatë diqka pak ma hustle, po ke pak zhgënjuse, ma i ki mu dëk manaj se këta dytë, po i kopë dë nota, fire që aty, të refreni, Kresha mu dëkë shumë off-beat me që ato shtektimet e ti poetike cilat me nëjë që është dasht me i këry të konga me fifin që e ka bo psikopatja jote. Probleme ka me mbi bo
Atsan, edhe lirikolli ke med këto, kështu që s'po du me menu qitë kong si manual që ka muj me prit prej albumit, për cilin jëm kogja excited, si gjitho hip-hop head tjetër, po besoj. Qa kem tjetër, Alel? Qika qa? Okej, okay. Qika që prej me e njerës, nëse ju pëlqen qa bëj, ju pëlqen kontenti jam, follow burim paculli Instagram, follow burim paculli Facebook, krejt kontenti jam publikohet në nacionale videos edhe nacionale në YouTube, po ashtu edhe në TikTok nacionale office. Për të gjithë ju që po planifikoni të udhëtoni këto ditë lirë e mirë, na lejoni t'ju njoftojmë se Ryanair ka sjellur revolucionin e çmimeve të ulta në Shqipëri, duke ofruar kështu 17 destinacione të reja për në dhe nga Tirana. Nxitoni dhe rezervoni vendet tuaja. Jemi mësuar gjithmonë që burimin ta shohim duke intervistuar në zyren e Beratit të gjithë figurat publike që vinë për intervistë të ky fundit. Sidoqoftë, kësaj radhe i kanë ndëruar rolet. I ftuar tek burimi ishte Visar Dërmaku, i njohur edhe si Gani Gërmia, e në zyrë para intervistës ju shkon si asnjëherë më parë gazetari Berat Buzhala. E ndjekim. Qëre, ma shumë se lean veç jasi që në vujshë me doshtë. A gjallë gjasi që një me? Le, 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 e në loj doshtë, u bënu prejtëm se filloj morë, po aty ishme pak ma... E kjo ka pas intervistu që atë ganin, në Gërmin, dhe më. Së më ishme me bu bashka dush. Ah, po, a, do me lënë ti e ke intervistu një personaj që e parin ganin, në Gërmin. E që ka pon ganinja? Gani nuk e ka pos. A jo, a... Ta përnë pat me ranze. Nice, nice, ke të tinglu. Hina, janë i si nga qoj që atje transfer me një kretë rritët socialin me Dardonin edhe Endritin. Endritin. Edhe dolla vur. Ish kiameti, kiameti, qëfar në zeti, 40 grad. Dolla u pataku që si këfasat që shisim pazar do. Shka i ngërmishë, shka me shku më e babilak. E shifë që janë këmi ishë zborë që këmi ishë borë pas dorsëm së të dvesh kërkosh dhe ma në malë. Do njohë të likurës, do për një moment për peshët një temë, së këtat GTO t'i ke lujtë, ka lojna, ka gamingi i baba. Këtat me të një këmë njohë, si, ma që t'kesh i gjithëm, a ke po? Ma që t'kesh i gjithëm, po shkoj për këshyri, dhe që është i e vloj, do është, mirë, mirë, shumë, do është, që është për kalonë sot për një maj, mirë, do është, sojlëm, do që kërëtori ka një kërmija për organizën gjithë vetë një gjithë tilë, shumë, shumë, shumë milion dërë, vëllë, këtë spontan ka ndodhë, pësës. Ash, po flite që dej vitin tjetër një mojnë me shtyrë, ashtë në karek një pritë bashkë dhe këto. Lujt i kej. Po së më thonë që mojnë edhe këmë thonë kretari ka një kërmija, po. Qashtë dhe? Ka një ka një. Për që aty janë? Së më të anë, po. Edhe për haj, haj, pash, med. Për haj edhe emni. Edhe për ndryshe, kur hina në studio, po të më shumë sinqeres të bërem, ndjeta atë nostalgjin, këthej back, se për me kemë shumë kujtimet mira, dhe është, keni lote te lidhja e parë që dojë. Qëre, do më thonë Big Brother-i i parë edhe i fundit me nëjë është që e këmë përcil. A vëdhen, ja këmë përcit vetit, se kjo është një varë lojë, si më thonë, si me e kru dërën, a vëdhen, edhe që e gjak edhe e kru njëri. Po, po. Edhe këta, po mani ishë edhe kjo, ishin plët që aty blera e, mani u rasa edhe unë në të, që aty projmat ja këmë këshyrë, a vëdhen, që aty ty... Si ja ke uqë projmat, ja, si ja ke uqë, kena komentu një live, unë e kjo isha, lujsha, edhe ju këshyrë, aty. Deri, po të thamë, po, të thamë drejtë në burgën se këmë provu, hasmen më se po fshan burgë. Po, ma mërmenja që kanë spjegu, është një qeli, është një dhomë që të hinë, flej, që kur dush, është Big Brother si koncept, unë e për e me dusha, e kam dorë. Mi po tjertë. Te dhe që... Një këshirë shpe. Një këshirë shpe. Unë mendoj që për shovë jë bënë gjithmonë. E vërtit. Veç këto... U ku të pak ka fu, zdi pëse dole, po në gëmë. Këta të tash kanë me bojë intervjistën, së përdu kur gjo me Djegë rrëth Gani Gërmis. Për mu është Visari, në kur Gani Gërmija nuk të bëjë ty, dhe më thonë, kur i një tjerë, ta pa thamë, Visari mërë. E këmë kalëzuat punën e Agesdan, të bapë gjyshë, se një një senarë këmë përmanë për intervjistë, së përdu më përmanë këto. Okay. Janë gulla vetit, mas 24 vjetëve, ja lash Gani, po dhe... e grami me Visari, të ka problem. Bere, mirë që e pengove, se e këmë po gjdo ta kemë tonden, pa hi me mikrofon burimi. Po, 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 e mosu unë të në shtu vike, si të kom e i pyti ekstra. Ka fundi mas fatmiri që ke pos ta kemë, ka fundi mos haver të ishëm pret në tim burimi. Në tim burimi, dhe përsi që po këshirët e të këshirët. Fatmiri ju si ka shku një miliona, 2 miliona. 1 milioni kishë. Po, dhe 1 milioni ka po fatmiri.
Ai dorën zemër për qasoj intervjist dhe boni Prishtina Mollin, se se bëj kësh. I lezi Prishtina. Veç që se prita, se këmë dojë pika një vend me bërimin, ish Allah së përna i po... Pinti ka pak. Ish... A përdor shto alkoholin, a? Se banit malë shto. Dhe të sante. Na këna që shto të pun pun. Unë me shëshni se prishi, po te ma pru në më zafer jam. Okay. Pas pru edhe rasoj, unë kësha pi, mos ma publikojnë, jam mos më... Jesë publikojnë. Ka dojnë zonë një zi, unë isha... Isha alkoholiqara. Se publikojnë bërim. Po, më simfore, po, s'ta publikojnë. Si të shkon atë? Apo shkon? Po shkon, ja tash edhe ju dilni pe çdo i çeman në zyrën, edhe heni pejazë dinxhe. Po, ç'ke bën? Ças po mësoj ke njëri në Plesni edhe çeto e mësova, pilok ta dy knena. Hadi ne mas me je. Intervista bëhet me Nucho. Intervista bëhet çiko. Pra, kanë më fol krejt prej momentit kur ka hin Big Brother deri momentin kur ka dal Big Brother. Shumë kushe ka pas para po si fitus të qësoj loje, mirë po shkoj që shkoj, edhe duhull pak ma herë të tjertë. Amo, jashtë kamera nga ka kazu plëcane, nësi ka zënë dhe që duhull në kamerë, ko më konë një për emisioneve ma interesante që e keni po kohëve të fundit, që ka shpime e. Ky ishte i tër materiali që kishim përgatitur për ju shikues të nderuar, për të gjithë të tjerët që nuk mund të na përcjellin në këtë kohë. Mos harroni të na gjeni në kanalin Nacionales në YouTube dhe për të gjitha video raportime tjera në faqen tonë Nacionale Videos në Facebook. Miru pafshim nesër mbrëmje.